Pavarësisht të reduktimit të ndjeshëm të trupave në gazën jugore, Izraeli duket se nuk ka e dorë nga operacioni shkallës e gjërë në Rafa. Ministrin mbrojtjes e Izraelit, Juav Galand, bërit të ditur se largimi u shtris nga Gaza u realizua për të përgatitur për misionin e radhës në juk të teritorit, aty ku është përgjëndruar dhe pjesa maj madhe popullësis palestineze të zhvendosur si pasoj e luftës. Forsat po largohen dhe po përgatitin për misionet e tyre të, të radhës. Ne pam shembuj të misioneve të tila në operacioni në Shifa, si dhe të misionit të tyre të arshëm në zonën e Rafah. Sinjale pozitive erdhën nga Egjipti ku ka në rinisur bisedimet e pashqes me spalve në konflikt. Një burim e Ejiptian zbuloj se si negociatat kanë shënuar përparime dhe se është arritur një ujdi imbi pikat kërësore. Si që thuhet, bisedimet du të vërshdojnë gjatë 20 e të orëve të ardhshme por shpresat për një zgjidhje i zbe deklarata kreministrit Izraelit Benjamin Netanyahu se Izraeli nuk du të pajtohe me një armëpushim pushim dheri sa të lirohen pengjet që mbahen në Gaza. Ja kam bërë të qartë komunitetit në dorkomtar, nuk do të ketë armëpushim pushim pak e pengjeve, thjesht nuk do të ndodhë. Kjo është politika e qeverisë e Izraelit dhe e mirë pres faktin që administrata Biden e bërë të qartë dy dit më parë se kjo është ende qëndrimi ti. Dua të sjaroj edhe një gjë, Izraeli nuk është ai që pengon marrveshjen. Sa ka është në Izrael, mira persona kanë marrë pjesë në protesta për të kërkuar një marveshje për ljerimin e pengjeve të kësa u shënuan 6 muaj nga sulme dhe prurëse të Hamasit, manifestuosit bëndhirje për dorheqen e Netanyahut, dërsa zemërimi për fushatën e egrë në Gaza është shtuar jashtë të brenda vendit. Izraeli pretendon se po punohet për të shmangur viktimat civile.